Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Kristian Mickoski ka komentuar sot hapjen e tunelit që lidh Tiranën me Dibrën, që është pjesë e korridorit 8. Mickoski më shumë u përqendrua tek Hekurudha, ndërsa i bëri thirrje Tiranës që sa më shpejt ta përfundojë projektin. Projekti mundëson që Durrësi të lidhet me pikën kufitare Qaftan dhe rrëmbulaksohet korridori 8 në pjesën e Hekurudhave. Megjithatë, i pari qeverista se edhe në pjesën e ndërtimit të autostradave në kuadër të korridorit 8, dinamika e punimeve po ecë në mënyrë të avancuar. Korridori 8 dhe lidhja me autostradë me Shqipërinë në rastin deri në pikën kufitare Qaftan përparon mirë, të them shkëlqyeshëm, më shumë se 60 kilometra trase do të kemi të hapur deri në fund të këtij muaji, kështu që kontraktuesit munden të vazhdojnë të përparojnë punën. Kemi problem në rastin e Trebenishtës në Qaftan për arsye se një pjesë të kësaj trase në perimetër është e ruajtur me UNESCO, por kërkojmë zgjidhje dhe do të gjejmë zgjidhje. Ndërkaq, sa i përket e lidhjes hekurudhore me Bullgarinë në kuadër të korridorit 8, Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Aleksandar Nikolovski tha se Bullgaria ka vendosur të ridrejtojë paratë për ndërtimin e një hekurudhe nga Sofia në Burgaz, ndërsa tha se shifet mungesa angazhimit për ndërtimin e korridorit 8. Bullgaria për fat të keq dërgoi një mesazh të qartë politik për mungesë angazhimin lidhje me ndërtimin e Hekurudhës dhe lidhjen e korridorit 8. Më në fund, propaganda që ata kishin bërë kundër meje dhe kryeministit Mickoski për 7 muaj ra në fund, po ne nuk heqim dorë nga ndërtimi i Hekurudhës, qoftë me këtë qeveri, qoftë me qeverinë e ardhshme bullgare. Do të negociojmë dhe do të përpiqemi të ndërtojmë Hekurudhën dhe të lidhim Shkupin dhe Sofjen, sepse ky është një korridor shumë i rëndësishëm për rajonin dhe për NATO-n. Nikolovski njoftoi se i ka dërguar letër delegacionit evropian, Komunitetit Evropian të Transportit dhe 2 bankave EIB dhe Bergh, duke marrë parasysh se, siç tha, Maqedonia e Veriut ka nënshkruar marrëveshje kredie për korridorin 8 në shumën prej 350 milion euro.